është arrestuar në flagrancë pronari një lokali pasi ka shkelur në mënyrë të përsëritur protokollet e sigurisë duke organizuar dasëm dhe duke kundërshtuar urdhrin e policisë. 52 vjeçari ishte ndërshkuar 2 herë nga shërbimet e policisë Durrës me mas administrative dhe mbyllje të aktivitetit për një periudhë 6 mujore, por gjatë kontrollit u konstatua përsëri duke ushtruar aktivitet në lokalin që kishte në pronësi. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës, arrestuar në flagrancë shtetasin me inicialet SP, banues në Durrës, pasi ky shtetas si pronari një subjekti në lagjër nr. 15, i cili ishte ndëshkuar 2 herë me mas administrative me nga 1 milion lek, si dhe me mbyllje të aktivitetit për një periudhë 6 mujore, u konstatua nga shërbimet e policisë duke organizuar ceremoni martesore, në kundërshtim me aktin normativ për marrjen e masave me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Policia e Durrësit apelon për të gjithë pronarët të subjekteve që ushtrojnë aktivitet të respektojnë me rigorozitet protokollet e sigurisë dhe masat kufizuese me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19.